Se kanë rezonuar me qëndrimet e ndërkombëtarëve. Më fundit ishte ajo për konferencën e nivelit më të lartë. Ka patur një mbështetje nga Bashkimi Evropian. Zelça vetë thot, pavarësisht qëndrime të kundërta në parim që mund të kenë, po thot që në lirimin e tre policëve ka patur rol, kryeministri, pra reagoi furishëm, thot Zelça. Ka diçka vërtet këtu apo është... Shikon, unë do të preferoja si zoti Sheti ndaja, pra e para është çështja e Kosovës, e cila është se thua çështja kryesore dhe më pas se thua për mua me rol gjyqësor dhe përmendaria roli i Ramës në këtë krizë. Në fakt çështja e Kosovës nuk ka një çështje të Kosovës, është një çështje midis tensioni, po themi dhe problematike midis Kosovës dhe Serbisë. Pra edhe cilësimi i çështjes së Kosovës nuk është 100% i saktë, sepse Kosova është një shtet i pavarur, është njohur nga shumica e antarëve të OKB-s, nga shumica dërmuese e antarëve të Bashkimit Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe është vullosur nga pikpamja juridike me vendimin e gjykatës ndërkombëtare penale të vitit 2010, pavarësia e Kosovës është brenda konventave legjislacionit ndërkombëtar. Pra nuk ka një çështje të Kosovës në vetvete, ka një çështje të marrëdhënieve dypalçe midis Kosovës dhe Serbisë. Por të ndaluar një moment tek veprimtaria e Kurtit dhe mënyra se si ai është sjellë gjatë muajve të fundit, atë unë mendoj që ka qenë gabuar. Gjatë ditëve të fundit kemi parë paralajmërime konkrete nga krerët më të lartë të Bashkimit Evropian për sanksionet ndaj Kosovës. Sanksionet përfshin po themi problematikën ose spektrin ekonomik financiar dhe pezullimin e vizitave midis vizitave të krerëve të Bashkimit Evropian, pra të vendeve të Bashkimit Evropian në Kosovë. Për mua Kosova në situatën që ndodhet nuk ka luksin që të ketë një ftojë ose një pezullim marrëdhënësh në Bashkimin Evropian 1 dhe e dyta me kryesore me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Veprimtaria e Kurtit që vendosi pa njoftuar ambasadën amerikane në Prishtinë dhe pa njoftuar asnjë nga partnerët të çojë tre kryekomunarë shqiptarë të betohen në ambientet e komunave serbe, pra me shumicë serbe, Zubin Potok, Leposavić dhe Zveçan, patjetër që i ka hedhur benzinë zjarrit. Dhe unë besoj që do ishte e udhës se ai dëgjonte kërkesën e krerëve të Bashkimit Evropian për ta shtensionuar situatën si, jo duke pranuar menjëherë asociacionin e komunave serbe, por duke treguar vullnet, minimalisht duke larguar kryetarët shqiptarë të komunave serbe dhe duke shpallur zgjedhje të parakoshme. Kujtoj që në këto komuna janë zhvilluar zgjedhje dhe tre kryetarët janë zgjedhur secili prej tyre jo më shumë se 200 vota secili. Pra njëri ka marrë 120, tjetri 170, pra është një shumë minimal, më pak se 2%. Kurse për sa i përket rolit asaj për tema që është roli Rama, unë besoj tani. Rama ka dy elemente, pra dy po themi qendrime kryesore për Kosovën. E para ka paraqitur një projekt thot ai ndërkombëtar, cili da ka paraqitur partnerëve, por jo Kosovës dhe Serbisë, dhe e dyta flet për një konferencë ndërkombëtare për Kosovën. Tani të marrim me radhë. Para projekti që paraqet Rama, për mua është e papranueshme që ky nuk është konsultuar në radhë parë me Prishtinën zyrtare, nuk është konsultuar me kryeministin Kurti. Dhe e dyta, projektin e tij e ka rrëzuar dhe presidenti Vučić, i cili tha Rama s'ka punë fare me këtë dhe nuk ka pse bën propozime të tilla. Pra nuk mund të ketë, për sa kohë ka refuzim, si nga Kurti, i cili e ka ironizuar këtë platformë, si nga Vučići, e cili ka rrëzuar këtë platformë, që kjo platformë lindë e vdekur. Pra dhe mund besoj që vetëm një naiv mund besoj që platforma e kryeministrit të Shqipërisë, kushdo qoftë ai, në rastin konkret Edi Rama, mund të zgjidhë një problematikë historike dhe politike dhe të gjithanshme që ka aktualisht Kosova dhe Serbia. Atë që nuk e ka arritur dot katër presidentë amerikanë që nga shpallja e pavarësisë Kosovës në 2008, sigurisht që nuk mund të arrijë kryeministri i Shqipërisë, kushdo qoftë ai, qoftë edhe Edi Rama, ky siç paraqen të quhet lider global, sepse kujtoj që nuk është si thua është një ide e lindur në tërëza tona, ju e mbani mend pak muaj më parë një konferencë për bashkë për shtytë të Ramës dhe Vučić, që edhe Vučić e ironizoi, tha unë jam lideri serb, tha ndryshe nga Rama, i cili është lider global. Të vim tek e dyta, te konferenca ndërkombëtare, për mua edhe kjo është e papranueshme, pa u saksuar se çfarë kupton ai me konferencën ndërkombëtare. Ne kemi një rol aktiv të Shtetet Bashkuara të Amerikës 1 dhe të Bashkimit Evropian 2. Çfarë nuk kupton me konferencë madhe ndërkombëtare? Nuk kupton që edhe Rusia të ulet në atë tryezë për të diskutuar zgjidhjen e fatit, po themi, të Kosovës? Dhe për mua, jo, nuk janë detaje, sepse nëse ti vën në pikpyetje statusin e Kosovës duke thënë që duhet një konferencë ndërkombëtare. Ktu nuk ka pse të ketë konferencë ndërkombëtare, për sa kohë pavarësia është faktike, dhe këtu duhet normalizuar marrëdhëniet midis dy vendeve. Edhe për lirimin e tre policëve, me gjithë respektin, unë mendoj që ishte telefonata e Blinken, e sekretarit amerikan të shtetit, me presidentin Vučić, e cila
i liroi tre policët serb, pavarësisht se këtu para pëlqejet i jepet një rol edhe kryeministit Rama me gjithë vullnetin e tij të mirë për të arritur këtë. Duke qenë se para pëlqyer dhe ministri brendshëm i Kosovës. Okej, pas një insistimi ai e pranoi që mund të ketë pasur rol ai, po ashtu edhe Orbani. Unë personalisht besoj që ishte roli vendimtar i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe telefonata e Blinkenit me Vučićin. Patjetër që Vučić mund të ketë pasur, si thua, kërkesa edhe nga politikanë minor të Ballkanit. Nuk besoj që i ka marrë parasysh, megjithatë kjo mbetet për të diskutuar sepse nuk është faktike. Ajo që mua më bën përshtypje është që kur vjen puna tek politika jashtme, sepse kjo në fakt është politike jashtme, sepse bëhet fjalë marrëdhënie midis Kosovës dhe Serbisë. Kur bie fjala tek interesi kombëtar, shqiptarët janë vetëm këmbë në Ballkan dhe politikanë shqiptar janë të vetmi në Ballkan, të cilët nuk kanë një qendrim të unifikuar, por zihen më shumë me njëri tjetrin sesa me kundërshtarët. Po çohet çështjet kryesore që kanë qenë gjatë dekadave të fundit në Ballkan, duke nisur që nga problematika që patëm, fjala vjen me kufi detar, me Greqinë. Nuk pati në Greqi opinionet ndryshme opozita nga majoranca, atë kishte një qendrim të përbashkët. Edhe në rastin konkret, në rastin e Kosovës, Vučići, opozita e Vučićit, po kështu Republika Serbe dhe gjithë faktori serb në Ballkan ka një qëndrim të unifikuar për Kosovën. Po po doni më shkojë edhe tek çështja e Kipros, ku të gjithë politikanët grek, pozit opozit, qipriotët grek kanë një qëndrim të unifikuar. Kjo për mua tregon tribalizëm dhe patjetër një lloj ruralizmi në mendësi dhe patjetër një mungesë ndërgjegjeje kombëtare nga gjithë klasa politike në Prishtinë dhe në Tiranë. Edhe diçka e fundit për ta mbyllur, bie dakord me zonin Lubonja, patjetër që këtu kemi ndryshim të rolit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Ballkan dhe për çështën e Kosovës. Patjetër që pavarësia e Kosovës është faktike, njihet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por me administratën e demokratëve të drejtuar nga presidenti Biden, çështja e Kosovës dukshëm i është lënë për ta marrë, është lënë në dorëzim në një farë mënyrë si violinë e parë Bashkimit Evropian. Pra ndryshe kishim me administratën republikane ku kjo Amerika ishte violinë e parë, tani është lënë Borrelli, Tlajçaku dhe Bashkimi Evropian, dhe kjo për mua e dëmton çështën e Kosovës. Të cilët duket se rezonojnë me disa qëndrime të Ramës. Për shembull, Charles Michel tha, dua të them se ne mbështesim edhe idenë për të organizuar sa më parë që të jetë mundur një konferencë bashku me disa shtete anëtare të BE-s, tha Michel, duke theksuar nevojën e koordinimit me SBA-n. Lajçak është nismë e Ramës, e ka fjalën këtu për propozimin gjithmonë, po duhet të them se ai luan një rol aktiv, konstruktiv në gjithë krizën, sepse është njohës i mirë situatës në terren, sigurisht si kryeministri i Shqipërisë, zëri i tij është mjaft autoritativ për ta dëgjuar, unë jam në kontakt rregullt me të dhe e di se sa kohë dhe autoritet ka investuar për të gjetur një zgjidhje. Ky është propozimi me të cilin ai erdhi. Më pas si thash, Zvelça ka pranuar rolin e Ramës tek tre policët e tjerë tjerë. Por, me veçanta, dhe këtu do të vite pyetja, janë pikërisht to mënyra si si po rezonon komuniteti, përfaqësues komunitetin ndërkombëtar me lëvizjet e Ramës. Si e shpjegoni këtë?